përmirësohet ndjeshëm situata e prodhimit të energjisë elektrike në vend. Për shkak të rreshjeve të dendura të shiut, korporata elektroenergjetike shqiptare është detyruar që të nisë shkarkimin në hidrocentralin e Vaun të Dejës. Pëllumb Dani, shefi emergjencave civile në prefekturën e Shkodrës, theksoi se situata tashmë është nën kontroll dhe shkarkimet arrin deri në 1700 metër kub në sekond. Kanë vijuar shkarkimet të kontrolluara, cilët nuk përbëjnë problem për situatën, por njëkohësisht është një masë paraprake, paraanaluese për të përballuar edhe situatën e pritshme nëse rreshjet do të kenë tensi. Shkarkimet në hidrocentralin e Vaun me gjithë agregat shkojnë të 700 metër shikup, që do të thotë në total shkojnë rreth 1700 sa metër kub sekond. Ndërsa paralajmëroi se në dy ditët e ardhshme pritet rreshje me intensitet më të lartë. Sot, nesër dhe pasnesit, sipas parashikimit, ne presim rreshje të shumta, por për momentin neve më thoni se situata është nën kontroll, është normale e qetë dhe jemi në gatishmëri të gjitha strukturat për të përballuar çfarë do të situatë të pritshme. Në Fiers, niveli ujit ka arritur në 288.84 metra, ndërsa po prodhohet energji me kapacitet të plot. Korporata elektroenergjetike ka realizuar së fundmi një procedur për të shitur energji elektrike për periudhën 16 deri në 22 janar. Nga ky tender është arritur që të argëtohen në rreth 6 milion euro. Rreshjet intensive të shiut kanë shtuar prodhimin e energjisë elektrike edhe në hece të tjera private në vend, por ende nuk kanë nisur shkarkimet. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.